Dodhimi në rrugën e fshatit Bleran të njësizë administrative Rëthina, pikërisht në rrugën që lidh fshatin me qytetin e Shkodrës. Kjo aks rrugor, më pak se 2 km rrug nuk ka njojë investime për më shumë se 20 vitesh. Këto janë pamit e rrugës që lidh fshatin Bleran me qytetin e Shkodrës, një rrugë e cila dita ditës po mbet interesimin e pushtetit vendor. Për më shumë se 20 vite në këto rrugë nuk është kryer as një investim, duke jo vështësuar jetën këtyre banorve, të pyëtur nga antena televizion, banorët i ashtë kamrat shpen të revultuar për këtë gjëndit të rrugës, në të cilën premtimet në fushatat elektorale nuk kanë munguar. Vështisin më të madhe e ka në stinën e dimrit, ku mjafton vetëm pak minuta shi dhe gjithë shka për mbytet, duke izoluar këto banorë. Rruga e fshati Blerani në një, një rrugë të një fshati të thellë malor, dërko që është vetëm 2 km larkë qytetit të shkodrës. Pavarësish prentimeve të ndryshme elektorale ndër vite, Rruga kryesore e fshatit vazhdon të përballet me problematika sociale që sa vijnë e rendohen.